A lejohet arkivoli dhe a lejohet më shtru drek. Arkivoli lejohet në rastet veçanta, për shembul, kur trupi ka probleme djegje, është i këputur copa-copa, ose, dhe më thënë, është e nevojshme se ka uj, ka balt, problemet të këtila, ose për ndryshe, më e mirë është që tjetë pa arkivoli. Pa lejohet arkivoli, ka për i dietarve që e lejojnë. Ka për i dietarve që e lejojnë dhe nuk të regohen të ashpër. Dhe ka për i tyre që tonë është për njësim me jo muslimanët, unë mendoj, mendimi është që ndoshta më e mira në raport me arkivolin është që të largohet. Nëse është e mundur kjo të arrihet, pa shumë probleme, kjo është më e mira. Qose pastaj ka probleme për plasje, ku dëgjojnë etj, etj, atëherë letri në arkivol, për deri sa ulemat kanë thënë se ka raste në të cilat arkivoli mund të jetë, po më e mira është që jo. Shtrimi i drekës mbas xhenazës. Nuk është traditë islame, jo vetëm kaq, po sahabët thoshin, shokët e pejgamberit thoshin, se shtrimi i drekës mbas xhenazës është njësoj si kur me e qatë vdekurin. Nëse shokt e personit që i ka ndodhë vdekja, e shtrojnë një drek dhe ftojnë njërzit, nuk ka problem. Ama që Zoti shpis, ose e që i ka rënë fatkisia, ta bëjnë një që t'il, kjo nuk është mirë, është mëkat dhe gjuna.